Përshëndetje të ndëruar të lishikues, jeni drejt për së drejti në emisionin Arti Financës në Klan Maqedoni. Në valjen e pandemisë që shkaktoi dëme të mëdha për ekonominë dhe standardin jetësor të qytetarëve, shteti paralajmëron edhe masa të reja me të cilët do të lehtësoj pagesën e borxheve të më të varfërve. Planifikohet edhe fshirja e të gjithë kamatave të qytetarëve që i kanë ndaj institucioneve shtetërore dhe komunale për borxhe më të vjetra se 3 muaj me kusht që me 12 këste ta paguajnë borxhin. Ndërkaq raportohet se 6214 kompani kanë ndërprer aktivitetet e tyre gjatë vitit 2020, ndërsa mbi 40.000 punëtorë zyrtarisht sipas agjencisë për punësim humbën edhe vendet e punës, duke theksuar se pjesa më e madhe e personave të papunë janë nga industria e përpunimit, tregtisë, hotelierisë, ushqimit, ndërtimit e të tjerë. Mirë po, cilat janë kërkesat e bizneseve dhe çfarë prej kërkesave të tyre janë përfshirë në këtë pako, pra në pakon e 5? Për këto dhe shumë çështje të tjera, pra do të flasim në këtë emision të drejtë për drejtë të Artit të Financës me zëvëndës kryeministrin për çështje ekonomike, zotrin Fatmir Bityqi. Zotri Bityqi, përshëndetje dhe mirë se erdha. Përshëndetje, më mbroma, ju faleminderit edhe një herë për ftesën. Faleminderit, zotri Bityqi, ashtu siç e paralajmërova dhe ashtu siç është paralajmëruar tani më në opinion, thuaj se gati është edhe pakuja e 5 e masave antikriz, ku keni arritur, kur do të jetë gati dhe çfarë përfshihet në këtë pako? Po, në fakt, pakoja e 5 e masave antikriz, të themi, është pasoje asaj që në vazhdën e ballafaqimit me krizën ekonomike të shkaktuar nga COVID-19, e kemi bë prej në fillim të krizës. Dhe mund të them se kjo është efekti kërkesave të komunitetit biznesit, po jo vetëm, të komunitetit biznesit dhe gjithë qytetarve. Kemi fillu dikun në fillim të muajt në fakt të mbledhim propozime, ne kishim një vëllim të madh të propozime ora 26:05, duke i reduktuar, erdhëm në një paket prej 20 masave të ndryshme ekonomike, të cilet janë duke u konsultu me të gjithë aktorët të ndryshëm në shoqëri, si që janë odat ekonomike, sindikatet, por edhe organizatat e punëdhënësve, ose odat ekonomike dhe shoqatat e ndryshme të grupeve të caktuar të interesit, si që ne i quajmë. Shpresoj se në fund të kësa jave me përfundim të ciklit të konsultimeve me gjithë, do e përfundojmë. Jemi duke bu kalkulimet e fundit të për llogaritjeve financiare, sa do janë implikimet e drejt për drejta në buxhet dhe implikimet financiare ose implikimet fiskale si pasoj e mjeteve që do hargjohen nga buxheti. Dhe mund të them se është një pako e konsiderueshme prap në shpirtin e asaj që ne themi është rimëkëmbja ekonomike dhe restartimi i ekonomisë në vitin 2021, pa marë parasysh se akoma jemi duke i ndje pasojat e krizës ekonomike në periudhën e kaluar. Po, çfarë do të përmbajmë konkretisht kjo plako? Po, unë mund të them të ceki disa. Kemi para pa vazhdimin e masës të themit të përkrajës financiare për paga ose për ruajtjen e çdo vendit të ri të punës. Kemi dy modalitete që po i diskutojmë, ajo është modaliteti i vjetër i përkrajës financiare për paga, si që kemi pas për para, dhe modaliteti i dytë është që të jepen përkraje financiare nga ana e Bankës Maqedonase për zhvillim. Më falni si unë të prezë, zotë i viti që këtu ka pasur shumë polemika për këtë qështje. Keni arritur një zgjedhje definitive se do të bëni pagesën e pagave? Jo, jemi akoma në diskutime përfundimtare. Sinqerisht, duhet të them se vinë disa kundrështime, vinë prej grupeve më të vogle, të sektoreve më të vogle, në përgjësi odat ekonomike e kanë përkra një gjëtë të tilë, sepse është një mekanizm i ri, cilë është mekanizm afat mesëm dhe afat gjatë, përshkak se hap një cikl të ri të zhvillimit dhe të përkrahjes e komunitetit të biznesit edhe në të ardhme një vetëm si faze balafaqimit me krizën. Dhe këtu duhet të cek të bëj një shqarim do shta për opinionin se në parim nuk ndryshon shumë mekanizmi përkrahjes financiare për paga nga e që kishim dhe kjo që po e themi tani, përshak si kriteret po thuj se ngelin të njëta.
Edhe në përkrahjen financiare që kishim me dy pakot e mëparshme, pakon e 3 dhe pakon e 4, ku jepnim përkrahje financiare për pagat për muajin prill, maj, qershor dhe më vonë për muajin tetor, nëntor dhe dhjetor, realisht ne kishim përkrahje financiare duke e pas parasysh se duhet plotësohen kushtet të caktuara që parat të jenë të pakthyeshme, nëse nuk do realisht plotësoheshin ato kushte, ato janë para të kthyeshme dhe diku në fund të vitit të 2021 realisht ata të cilët kanë shfrytzuar ndihmën financiare do duhet të kthenin në një porcion të caktuar ose pjesë të caktuar. Prandaj them se mekanizmi është i njëjtë, se si implementohet është pak sa më ndryshe dhe mendoj se është diçka në të cilën do duhet të gjejmë gjuhën e përbashkët. Po, pikërisht për këtë çështje kishte edhe reagime nga partia opozitare VMRO DPMN, të cilët e cituan edhe një deklaratë tuaj gjatë ditës së dieshme, ku than, ashtu siç thotë edhe opozita, po citoj, asnjëherë nuk keni dhënë mirë të pakthyeshme për rroga, por ja gabimi ka qenë që atëherë nuk e quajtëm kreditim kurse ka qenë kështu. Si do të reagonin tek këtyre akuzave të opozitës dhe a ka qenë, mendoni se ka qenë me të vërtetë gabim kjo çështje? Unë po e them, ne jemi të denjësishëm në kuptimin që nëse diçka nuk kemi sqaruar në mënyrë të mjaftueshëm, por edhe ata që kanë shfrytzuar ndihmën financiare nuk e kanë lexuar në mënyrë të mjaftueshme, nëse ka pas keq kuptim të sqarohemi. Prandaj deklaratat e opozitës nuk do i komentoja sepse janë po ata të cilët kanë aprovuar ligjin në bazë të cilëve kemi implementuar këto masa dhe kanë mund të komentojnë atëherë kur ligji është aprovuar. Por ndoshta ka qenë periudha e para ndonjë feste dhe nuk kanë pas kohë për të lexuar ligjin. Dhe ashtu ata nuk kanë votuar në fakt harrova se ligjet kanë kaluar vetëm me votat e shumicës, kështu që nuk kanë të drejtë morale dhe etike që të komentojnë diçka për të cilën ata nuk kanë dhënë përkrahje. Kështu që nuk do e komentoja më shumë. Po, mirë po masa tjera të cilet janë? Po, masa e dytë është kap kategori të ndryshme, po e them ajo që prek një numër shumë të matë të qytetarve dhe ju e cekët në fillim të hapjes e emisionit është shlyerja e interesit për borgjët e prapambetura për qytetarët. Duhet të cekë se është një numër goxha i madhë i qytetarve tanë të cilet për vitet të tëra kanë interese të mbledhura për borgje shumë të vjetra, ndaj ndërmarje publike, por edhe ndërmarjeve qoftë ato lokale ose kombëtare, nacionale, dhe mendojmë se është një drejtë e cila duhet ju jepet që të fillojnë me jetë, që të fillojnë një restart, e posaçërisht në periudhën e Covidit, kur kanë qenë ndoshta edhe ekonomikisht të prekur. Bëhen kalkulimet e fundit, se sa realisht do jenë implikimet financiare, për ne jemi të gatshëm që çfarë do të jetë implikimi financiar një operacion të tillë ta kryem, dhe të vazhdojmë me atë që kemi thonë edhe në programin qeverisës, që do vazhdojmë edhe me ndërmarjet private, po të cilët japin shërbime publike, të mendojmë se si mund të gjejmë një gjuhë të përbashkët për një intervenim të tillë, siç e kemi parashikuar në këtë masë. Janë grupet të tjera të cilat do i përkrahim, kemi përkraje për mediumet, e posaçërisht mediumet e vogla, të cilat janë të prekura nga Covid, sepse jemi vigjilent se gazetarët kanë qenë një prej atyre, prej grupit të caktuar të popullatës të cilat kanë qenë të sfiduar më së shumti ndaj Covid, sepse puna e tyre ka qenë tërkohën me njerës, duke qenë mes njerësve, duke qenë pranë në shërbysve, qoftë shëndetësor apo të tjerë. Këtu flasim për lirim nga pagesa, ndaj shpenzimet të agjencionit audiovizual, po, AVMUS, që është një shumë e konsiderueshme për të gjithë mediat, dikun rreth më duket në Mosgaboj rreth 900.000 euro është shuma totale. Vazhdojmë dhe do kemi përkrahje për transportin ndërkombëtar civil.
jemi duke bërë logaritjet se çfarë do bëhet dhe mund të përsërisim një përkrahje për transportin e udhëtarëve kombëtar në vend, sepse këta e posaçërisht kompanitë të cilët merren me transport ndërkombëtar të udhëtarëve nuk kanë qenë të përfshirë në pakot e tjera, kurse operimi i tyre ka qenë në fakt i limituar dhe pothuajse shumica e tyre kanë rreth 85% të humbjes ose të rënjes së të ardhurave në vitin 2020 në krahasim me vitin 2019 dhe vazhdojnë në vitin 2021 të ketë një prekje të tillë. Përkrahim dhe do vazhdojmë të përkrahim industrinë ashtu quajtur të organizimit të eventeve, por me një modalitet shumë po e themi gjithë përfshirës, duke ju dhënë punë në këtë periudhë për të organizu evente me përbërje ose në të mirë të shoqërisë, që të kenë mundësi që në përmjet Ministrisë së Kulturës realisht të nëzisi një grup më të madhë dhe t'ju ofrojnë populatës një ofertë pak më pak dëshpruese se sa oferta momentale që e shohim çdo ditë në televizion ku ndjekim se sa është numri i vdekjeve apo numri i të infektuar, sepse mendoj se qytetarët meritojnë diçka më të mirë. Vazhdojmë me përkrahjen e industrisë hotelierike. Këtu do kemi një model të veçantë e posaçërisht objekteve hotelierike të cilët nuk gravitojnë në zona turistike, sepse gjatë vitit 2020 kishim një, të themi, një vëllim të madhë intervenimit për hotelet dhe gastronomin në zonat turistike. Sido mos me vouchere. Po, në përgjësi, shuma totale, e cila i është dediku, se kemi bërë ca për logaritje, që është dediku sektorit gastronomisë dhe sektorit të hotelierisë vetëm në vitin 2020, që e dim sigurt që kanë shku, do të thonë janë dediku dhe kanë bërit para tek këta, është rreth 38 milion euro, ose 11% e ndimës totale të harxhuar. Pa e fut këtu shumën e mjeteve financiare të cilët mund të jetë harxhuar në përmjet kartelave pagesore, apo edhe në përmjet parave që u lëshuan në fund të vitit për një kategori shumë të madhe të populatës. Mund të vazhdojmë me masat, kemi përkrahje për prodhuesit e duhanit, të cilët e dim kishte një seri probleme që ata kishin çmime të ulta për shkak Covidit, përkrahje të klubeve sportive. Propozimi është ashtu si që kemi përkrahë më parë me sistemin e vaucherët klubet sportive, në vend se të presim prej kompanive që ti operacionalizojnë vaucherët, shtetit do ju paguan që tani 33% të shumës së përgjithshme të vaucherëve, dhe pjesën tjetër ata do implementojnë nga vetë kompanite e ndryshme. Jemi duke mendu që të bëjmë një ndryshim sistemor rreth ngritjes e nivellit të TVSH-s, për kompanitë të cilët janë obligues të TVSH-s nga 2 milion në 3 milion, një masë e tillë do ishte masë e cila tani propozohet, kurse realisht implementimi do jetë paksa më vonë, por është në frymën e asaj që e themi se do duhet të krijojmë mjedis të favorshëm për të bërë biznes. Kemi masë që ka të bëjë edhe me artizanat, ose kategorin e atyre të cilët meren me artizanate. Këtu propozimi është që t'ju zvoglohet për 50% vlera e tatimit, të cilin ata e paguajnë në mënyrë të njëhershme gjatë vitit, ose me gjuhën e përditshme që e përdorim është paushale që ata e paguajnë në emër të tatimit, e zvoglojmë për 50%. E thash pjesën për shlyerjen e interesit. Borxhit të qytetarëve? Po,
shtyrjen e pagesës obligimit për tatimin mbi të ardhurat personale, e cila është si mas në edhe tani me pakun e 4, po ajo vlen deri me 31 mars, ne propozojmë që të vazhdojmë deri me 30 qershor, me gjas, që nëse ka nevoj të ashtymë akoma, kemi mas që ka të bëjmë me shtyrjen e obligimeve të pagesës e kredive për COVID-1 dhe COVID-2, që ishin kredi pa interes të cilët në fakt të mbulonin sektorin e gastronomisë, hotelierisë, transportit, por edhe sektor tjerë të cilët ishin shfrytëzues të këtyre linjave kreditore dhe për një periudhë të 6 mujore, që t'ju jepet edhe një lehtësi tjetër. Uljet disa tarifave doganore për produktet të cilët përdoren në sektorin e përpunimit dhe sektorin e prodhimit, pa të cilën mendoj se nuk do kishim mundësi që të zhvillojmë ekonominë në përgjësi. Flasim për prolongimin e koncesioneve dhe licencave për një vit, ose e thonë ndryshe të gjitha koncesionet të cilët mund të kenë mbaruar me përfundim të vitit 2020, ose përfundojnë me vitin 2021, në mënyrë automatike do i jepet një prolongim për një viti të gjithve që të kenë mundësi të rikuperojnë humbjet e mundshme që kanë pasë në vitin 2021, pa kosto shtesë. Dhe kjo është një ndim, ne e themi një ndim jo e drejt për drejt financiare ose me para nga bugjeti, por ka implikim fiskal, sepse mjetet eventuale që mund të kishin hynë në bugjet, tani nuk jepen. Dhe kemi një intervenim sistemor tek pjesa e blok dotacioneve për nivelin e pushtetit lokal, që t'ju lejohet disa komunave që mjetet e dedikuara t'i shfrytëzojnë për investime kapitale. Është një ndryshim ligjor që duhet bëhet, që në fakt t'ju ndihmohet që komunave të kenë mundësi që ato të implementojnë. Kemi edhe dy masa që kanë bëjnë prapë me Bankën Maqedonisë për Zhvillim, ose me Bankën Zhvillimore të Maqedonisë së Veriut, që është kreditim në përmjet garancionit shtetëror, që është një prej mehanizmeve, do përkujtoj shikusit që për herë të parë në Maqedoni provohet, dhe këtu është konstruktiviteti i opozitës, i cili ka 3 muaj që nuk po len ose ka bloku sjelljen e ligjit, i cili realisht do mundëson të rrëth 300 milion euro të lëshohen tek komuniteti i biznesit për kreditim të likuiditetit dhe kreditim të investimeve të mundshme. Vetëm sa për shqarim, qëfar do të thot kreditim në përmjet garancionit shtetëror. Me ligjin aktual, ne ju mundësojmë që kompanive të cilet nuk janë të aftë për të marë kredite reja, për shkak të nivelit të kredimarjes së tyre, shteti garanton deri në nivelin e 80% të kredis për mjete likuide, për të përmisu likuiditetin e kompanive. Kjo për herë të parë ndodhë në Maqedoni. I bie që po thuj se gjdo kompanija në Maqedoni, pa marë parasysh obligimeve të tyre ndaj bankave, do ketë mundësi që të vjenë deri tek mjetet e freskta, gjithsesi, ne insistojmë që t'jenë me një interesat ullët. Në këtë masë që tani po propozojmë, po shifat modele se a mund të subvencionojmë edhe interesin, që duke planifiku rrëth 10 milion euro paron nga bugjeti, të nëzisim një vëllim të parave, ose para rjedje të parave tek biznesi rrëth 60 milion euro. Kryesisht për sektorët që do vendosim, ato janë sektorët më të prekur dhe që kanë qenë të mbyllur ose janë të mbyllur akoma me kërkes nga qeveria. Qoftë të jetë gastronomi, hotelieri, transporti, udhëtarve, sepse ata kanë me protokollet shëndetësore kanë limitim të funksionimit, por edhe sektorët tjera. Po e them, kjo është një mënyrë për t'ju ndihmu. Ose për kompanit të cilet do t'jenë gatshëm të investojnë, duke implementu një masë të tilë të kreditimit me garancion shtetëror, shteti ju garanton 50% të kreditës të tyre për të marë mjete për investimet dhe për herë të parë fusim një fond investus për kompanit që eksportojnë.
sepse mendojmë se një prej gjeneratorëve të zhvillimit janë kompanitë që merren me eksport. Zotër Biti, që leta sjarojmë pak masën tek çështja e shlyerjes së borxhit për qytetarët, për shkak se në këtë masë, në pakot më herët, kemi parë që keni pasur edhe ndihmë të veçantë vetëm për qytetarët, sidomos në dhënien e vouchereve, mirë po në këtë rast, në pakon e 5 nuk do keni një gjë të tillë. Si do i shlyeni borxhet për qytetarët? Në çfarë forme do e bëni këtë? Domethënë, ne nëse përkujtohemi në fillim të krizit vitin e kaluar, nuk ishim drejt për drejt masat të caktuara për qytetarët, dhe tani mendojmë se me shumën e parave rreth 60 milion euro, të cilët e transferuam drejt tek pothuajse 700.000 qytetarë, ishte një impuls i mjaftueshëm, një për të përkrahë ekonominë, po dy edhe për t'ju, sa do pak për t'ju zbutur të themi atë ndikimin jo të favorshëm nga kriza COVID-19. Fatkesisht, mundësit financiare të momentit nuk e mundësojnë të bëjnë një gjë të tillë, prandaj po themi është shlyerje të interesit të borxheve të tyre. Kjo i bie se nëse një qytetar ka një borx më të vjetër se 3 muaj ndaj ndërmarrjeve publike, për shembull ndërmarrja publike ujësielësit, ndërmarrja publike për menaxhimin me mbeturina, apo ndonjë ndërmarrje tjetër. Nëse ka interes, të themi ka pas një borx prej 10.000 denarëve për X arsye, po, do të ketë shumë të caktuar se deri jo, në sa para? Jo, nuk ka shumë, vetëm periudha është që të ketë ndodhur 3 muaj më parë. Do më thënë 3 muajt më parë. I bie që nëse për 10.000 denar borç, mund të ketë akumuluar 20.000 denar interes gjatë viteve. Ne i shlyjmë 20.000 denarshën. Qytetari për 10.000 denar duhet të bën, ne e quajmë reprogramim, të vjen të këndërmarja publike, dhe të merret vesh që në 12 muajet e arshëm do paguan, do shlyen obligimin për 10.000 denar që i bjen nga 1.000 denar çdo muaj. Dhe për momentin... Në fakt, borxhin e paguaj me këste. Po, borxhin pas. Borxhin pas, po. Për ujin që i kemi hargju. Intereset nuk i paguaj. Ne në bazë të themi borxheve të ndryshme, për momentin kemi 180.000 llogari të bllokuara nëpër banka. Po. Janë 180.000 qytetar, janë 180.000 familje, të cilët janë ballafaqohen dhe në fakt nuk mund të funksionojnë në sistem. Ne realisht po them, po bëjmë implikimet, kalkulimin e implikimeve financiare për sa është interesi total të cilin do e shlyem. Dhe nëse nuk do bënim një operacion të tillë, do binte se në fakt qytetarët nuk janë në gjendje të vazhdojnë jetën, të themi, në kushte normale. Do duhet të shkojnë në kanale të ndryshme të operimit. Tani, ndoshta qytetarët thonë, po kjo nuk është ndihmë. Në fakt, kjo është heqje dore e shtetit nga mjete financiare të cilët ndonjëherë do mund të kishin inkasu. Por, ne ju falim, kurse ndaj ndërmarrjeve publike, nëse ka nevojë të intervenimit, do e merë obligim shteti. Po, do ketë periudhë të caktuar? Nëse ka... Se kur do duhet të aplikojnë qytetarët? Po, absolutisht. Ne tani duke përmbyll pakun e 5, do bëjmë zgjidhjen ligjore dhe në momentin e parë do ju themi qytetarëve, nuk kështu që qytetarë nuk kanë nevojë që të interesohen për ndërmarrjet publike, do ju themi mekanizmin se si kjo do implementohet, nuk do ketë, sigurisht nuk do jetë një muaj, do ketë një periudhë më të gjatë kohore, sepse flitet për një numër të madh të qytetarëve të cilët do duhet të shkojnë dhe të shohin në fakt se çfarë ka ndodhur. Zotë Kripity, që këto masa të cilët i prezentuat tani për opinionin, janë masa definitiva apo do të ketë edhe ndërhyrje të tjera dhe a jeni në fund për shkak se më herët u paralajmërua se në fillim të muajit shkurt do të jetë gati? Jemi në fund të pakos, unë po e them 80% e masave janë po këto që i fola, mund të ketë ndonjë modifikim të vogël, e posaçërisht mund të ketë modifikim se cila kategori mund të hynë në mënyrë shtesë
ose shuma e parave të cilët do alokohen. Po. Zotri Bityqi, e përmendët edhe më herët se keni pasur edhe takime si me odat ekonomike, me sindikatat, me sektorin e hotelierisë, gastronomisë e kështu me radhë. Cilat kanë qenë kërkesat e tyre dhe ata të cilët më së shumti ata kanë insistuar që të përfshihen pikërisht në këto pakot të pestë? Në fakt, gjitha masat janë kërkesat këtyre të bizneset dhe kategorive të ndryshme, po përfshihet edhe qytetarët. Edhe shlyerja e intereset është kërkese vetë qytetarëve të cilët çdo ditë ballafaqohen me një presion të madh nga ndërmarrjet publike, qoftë lokale apo kombëtare, për të shlyer obligimet. Nuk janë, shumica e tyre nuk janë të themi të dalë prej dikujt pa e pyetur askënd. Ne jemi atje për të ndëgjuar kërkesat dhe nevojat e komunitetit, qoftë biznesit, qoftë qytetarëve. Po, me këtë do të thoni se i keni marrë parasysh të gjithë kërkesat e biznesit, apo çfarë nuk keni rënë dakord? Po, nuk kemi rënë dakord për shembull akoma për modalitetin e përkrahjes financiare për paga. Sepse ne japim... Më shumë të cila ju konvenon më shumë? Vënja e kredisë apo pagesa e pagos kompanive, sigurisht, bizneseve, ajo që i keni bërë deri më tani, 14.500 denarë? Unë sinqerisht them për të mirën e qytetarëve, po edhe për të mirën e bizneseve, do konvenon të masa e dytë. Edhe pse tani ndoshta mund të duket se çfarë po ju bëjmë, po ju japim një lloj kredie, por efektet të cilët kjo mas do ketë, mendoj se janë shumë më të mira se sa ajo qëfar mund të ketë qenë me masat para prake. Por është gjithsesi është forme diskutimi që do e diskutojmë edhe këto dy ditë dhe mendoj që dalë nga dalë do e përfundojmë. Po, mirë po kishit kërkesa dhe nga ana e hotelierëve të cilët më herët dolën edhe me disa pika, ata njoftuan si kanë pasur 5 kërkesa nda jush, mirë po vetëm 3 janë marë parasysh dhe për 2 pika nuk është të biseduar farje. Po, fare, duke marë parasysh dhe faktin e leqimit të masave. Jo, ajo është forme e të shprehurit, të them, se cili mundohet që të shprehin në mënyrë të ndryshme. Po, për cilat themi... pika nuk jo, biseduat? Çfarë të themi për shembull për oda tjera të cilat ndoshta për 20 masave 18 janë të tyre. Kan fituar ata? Do të thonë një gjë duhet të kuptojmë se kur sillen masa siç nuk janë sjell edhe më parë, nuk është negocuar me askënd, po janë konsultu, sepse ata duhet konsultohen për politikat të cilat i sjellin. Më fund është detyrim dhe obligimi ynë si politikëbërës të vendosim se cila është më e mirë për qytetarët. Nuk është diskutu. Gjithçka kemi diskutu. Thanë se nuk është të diskutuar, për shembull. Po jo, gjithçka është diskutu, ata donin për shembull. Ata punojnë deri në orën 23, të vazhdojë orari i punës, jo, si në restoraneve, hotelierëve. Atë nuk e diskutoj me askënd, sepse unë jam prirës i asaj që unë dëgjoj ata të cilët janë më profesionistë për fushën e caktuar. Absolutisht. Nëse Komisioni për Smundje Infektive thotë se nuk mund të mendohet për një gjë të tillë, unë do them nuk mundet. Që do të thotë se ende nuk do të ketë lehtësira të masave restriktive ato që derisa ata komisioni i cili është i thirrur për të bërë një gjë të tillë nuk e thotë, unë si zëvendëskryeminist nuk mund të them se do jem kundër tyre, për shkak se nuk duhet të harrojmë një gjë. Sado që të jetë e dhimbshme, ajo që kemi mund ndoshta humbje financiare, më e dhimbshme është nëse kemi humbje të jetëve të njerëzve. Sepse parat, si që thojmë ne në popull, kthehen, jeta e njeriu nuk kthehet. Prandaj për mu, jo nga aspekti ekonomik, jo si zëvendëskryeminist, si Fatmir, vlen më shumë jeta e njeriu se sa çfarëdo para që dikush mund ta thotë. Prandaj nuk diskutoj për diçka e cila mund të sjell qytetarin në rrezik për shkak se ndonjë do kishte humb ose ne e themi në ekonomi me kosto oportune, ndoshta do kishte fitu, po ta kishim bë kështu. Jo, tani nuk është koha për të menduar se kush sa do fiton, prandaj kemi masa ekonomike për t'ju ndihmuar që dal nga dal të ballafaqohemi me krizën, të dalim të shëndosh gjallë dhe pastaj gjithë së bashku do bëjmë para, gjithë së bashku do punojmë, gjithë së bashku do flasim për zhvillim,
për jetë më të mirë etj. Po tani është koha për të ballafaquar me krizën shëndetësore. Ajo gjithmonë duhet të jetë primare. Pa. Dhe në të gjitha masat, unë e kam thënë edhe në disa raste, që fatkesisht i duhet të Covid-i, që ne të kuptojmë se sa pak kemi investu në digitalizim, se sa pak kemi investu në edukimin e qytetarve për të përdorur teknologjit informative. Pse e them një gjë të tillë? Sepse çdo ditë duke shku në punë, mu më dhem zemra kur shof motrat tona, babëllar ton, nëna tona duke ndejtur para bankave për të marrë ndonjë denar, për të blejë diçka, apo për të pagu një llogari të cilën mund ta kishin bë edhe nga shtëpia. Po, edhe nga shtëpia. Jo, nga shtëpia. Po, pikërisht edhe këtu do të ndalem. Atëherë një nga kërkesat e ODA-ve ekonomike ka qenë edhe rritja e kapaciteteve teknologjike dhe digjitale. Edhe ato, kjo ka qenë një ndër pikësinimet e shteteve, edhe shteteve të tjera gjatë periudhës së ardhshme. Mirë, po cili është plani i qeverisë në këtë drejtim? Çfarë keni bërë ju për shkak se ato që ndëgjova në këto pako diçka e veçantë? Po, sepse... Të temi në këtë drejtim, keni do të ndërmerni një diçka më të tjetë? Absolutisht po. Sepse kjo është pako e cila është si pasoj dhe vjen si pasoj e COVID-19. Dhe vjen si përgjigje për ballafaqim me COVID-19 dhe për rrimë këmbje prej COVID-19 krizës ekonomike. Për atë që po flasim për digitalizimin, për investimin e teknologji informative, për përmisim të proceseve, për ngritje të numrit të shërbimeve elektronike ndaj qytetarve, janë pjesë përbërse e programeve të si cilës qeveri, më falë qeveri edhe ministri. Janë të inkorporuara në bugjetet normale, nuk duon mjetë shtesë si që do duaj për këtë pako ekonomike, pra ndaj nëse shifni në Ministrinë Informatikës dhe Administratës Publike kemi mjete dhe program të veçat për digitalizimin e shërbimeve, në Dogan njësoj, në Administratën Tatimore në Laj, në Ministrinë e Financave, në Ministrinë e Ekonomisë, në qëfar do Ministria tjetër që ka të bëjt drejt për drejt me shërbimet ndaj qytetarëve. Dhe ato janë pjesë përbërse e programeve që duhet të implementohen gjatë gjithë vitit 2021, sepse kemi thënë se gjatë mandatit qeverisës prej 4 viteve, ne do rrisim nivelin e shërbimeve elektronike ndaj qytetarve, dhe tani me COVID, akoma më shumë jemi duke investu një gjë të tillë, sepse mendojmë se është koha një herë për gjithmonë të themi mjaft letrave dhe të flasim në përmjet kanaleve tjera që janë kanale digitale. Po, zotëri Bity, që tre pakot e para kushtuan në 550 milion euro, kishim pakon e 4, e cila kishtë një shumë goxat të madhe, dhe atë 470 milion euro, sa do të kushtoj kjo pako e 5? Dhe po, nga janë siguruar mjetët? Dhe më thonë, është e vërtet, këtë që po e thoni, është 550, 470, 1.020, 1 miliard e 20 mil. Me atë që për të sharu opinionin, pakot e sjellura më parë në tre pakot ekonomike dhe masat, ishin pako dhe masa ekonomike të cilët një do ndihmonin që popullatën dhe bizneset që të ballafaqohen me krizën ekonomike, ajo ishte e para, dhe dy, masa të themi afat mesme të cilët do ndikojnë kompanit që dal nga dal të fillojnë në cikle investimesh, në përmisim likuiditeti, ose masat të cilët do i ipni mundësi më të mëdha për ta të kalu krizë. Ne asnjëherë nuk kemi thonë se në fund të vitit, edhe se mendoj se për këtë meriton çdo qytetar një përgjigje, asnjëherë nuk kemi thonë se në me 31 dhjetor do harxojmë 1 miliard. Nuk është e vërtetë. Në fund, në 31 dhjetor të 2020-ës, me kalkulimet tona që kemi bërë, janë 350.4 milion euro të derdhura tek qytetarët, tek bizneset. Kemi tre zgjidhje ligjore, të cilet kanë 3 muaj, si që thash, që presin aprovim në parlament, dhe në fakt, për shkak opozitës,
janë të bllokuara në parlament, të cilët sipas kalkulimeve tona do lironin një fluks të investimeve rreth 190 milion euro. Ose total, gjithsejt, do shkonim në 620 milion euro. Ngelen edhe 380 milion euro, që ishin prej si pasoj e ne themi përmbledhjes të tokave bujqësore, ku kishin projektu që do kemi një investim prej total në fushën e bujqësis me shqitjen ose riorganizimit të tokës bujqësore rrët 250 milion euro dhe në ca masa më të vogla. Dhe kjo, po themi, në momentin e parë që zgjidhet ligjore të aprovohen në parlament, nëse fillojmë tani të implementojmë, sikur sot të kishim implementu, besoj që për 3 muaj do sillemi rrët 900 milion euro të jenë tek ose në dispozicion të biznesit dhe të qytetarëve. Pakoja e fundit për cilën po flasim, është e vërtet se në buxhetin e vitit 2021, gjatë projektimit të vitit 2021, planifikuan 50 milion euro vetëm për masat ekonomike për COVID, antikriz. Por nuk duhet të harrojmë se mes masave të cilët po i flasim, ka lehtësira tatimore, ka lehtësira nga pagesat dhe obligimet në emër të licencave, koncesioneve e tjera, të cilët ne nuk i fusim në shpenzimet drejt për drejta buxhetore, po i themi kanë implikime fiskale. Për momentin, po e themi, si të mërëqen që kemi 50 milion. Para të gatshme, ose para të cilët do jepen nga buxheti i shtetit. Dhe keni dy zgjidhje. Dhe këtu do kthehem prapë te cili model është më i mirë për krahë financiare të pagave ndaj kompanive. Mund të i hargjosh 50 milion, në 3 muaj do hargjosh 40 milion euro, dhe 10 milion tjera do ngeleshin aty. Apo të hargjosh po thujse të njëjtën shumë parash, po të nxisësh një cikl të investimeve me ekstra, me shumë, prej dikun 90 deri 100 milion euro tjera. Si? Duke kriju mekanizma që bankat komerciale të investojnë në përmjet kredive të cilet janë garantuara nga shteti, në përmjet fondit investues dhe duke që para tek banka zhvillimore Maqedonisë Veriore, që të sjellim një pako e cila do kushton të rrëth 150 dhe 160 milion euro. Dhe kjo është plani që pa flasim. Shpresëm tjetë i tilë. Në mirë po, pikërisht për këtë qështje do ndalem sërisht e kopozita, nga vëmëroja sërisht e akuzojnë se qeveria e Maqedonisë Veriut pakon e 5 antikrizë e ka sjellë për shkak të mjetëve në fakt që kanë qenë të këthyre nga 4 pakot e më pashme. Qëndron kjo akuzë? Do me thanë, mjetët të cilët ju ka ngelur nga 4 pakot e më pashme, ju tani keni po i ridestinoni në fakt për pakon e 5. Besoj që më kam edhe shikuesit e din se unë s'para kam qef të komentoj opozitën. Por nëse kjo është deklarata që ata e kanë dhënë, atëherë do i kthejmë në klasën, në vitin e partë të fakultetit ekonomik, që të kuptojnë se si menagjohet bugjeti shtetror. Që parat, bugjeti shtetror nuk menagjohet duke i fut parat në gjepë edhe ti marrësh vitin e arshëm me një janar duke thonë tani i nxorra parat se më ka ngel vitin e kalum. Që bugjeti i shtetit menagjohet në mënyrë të tillë që mbyllet thesare në ditën e fundit të buxhetit dhe çdo mjet i pa harxhuar kthehet në thesar, por nuk mund të themi se ai shkon automatikisht në diçka që dikush mund ta llogarit. Dhe kjo nuk është e vërtet, kështu që ndoshta ju bën mirë një rifreskim nga aspekti menaxhimit financiar të parave publike, se çfarë do thonë të menaxhosh para publike.
Po, në zotë rëbëty që keni bërë për logarit që se sa kanë qenë në domet reale të shkaktuar pikërisht nga kjo kriz dhe a ka strategji për pasojat të cilat edhe do të pasojnë më konkretisht në periudhën e ardhshme, për shkak se biznesi duhet të rikuperohet, friga e vetme është se çfarë pasi të që të kalohet kjo pandemi, keni strategji të veçanta për këtë çështje? Do të thotë një gjë është e sigurt, se nëse të gjithë dalim sa më pak të lënduar, por e them edhe individualisht, edhe në aspekt kolektiv, por edhe si biznes, edhe si qytetar, nëse sa më pak dalim të lënduar nga kriza COVID-19, aq më lehtë do i kemi fazën e rikuperimit. Analizat e ndryshme të cilat duhet të bëhen, në fakt nuk janë të mundshme të bëhen tani. Ne kemi indikacione, sepse indikacionet e para i shohim nga të hyrat në buxhet, dhe ajo është indikatori i parë që shohim se sa me të vërtet është ekonomia e prekur, dhe ne kalkulimet e fundit që po i bëjmë duke i pa gjitha të dhëna statistikore që më janë në tavolinë, ne vitin do e mbarojmë me një rënje prej 4.4%. Jo, rënjen ekonomike në bruto prodhimin vendor 4.4%, që do jetë në bazë të asaj që ne e kemi projektuar, edhe pse kishte projektime paksa më të larta. Dhe nga aspekti tjetër e keni deficitin buxhetor. Ose e thënë ndryshe, në vend se të kishim ecë përpara me bruto prodhimin vendor prej 4%, ne kemi shku mbrapa një stagnim prej 4%. Por janë llogaritë përfundimtare të bizneseve, të cilët duhet të përfundojnë këtë muaj, në fund të muajt dhe disa deri në mes të muajt të ardhshëm, të cilët në fillim të prillit do na japim në mënyrë eksakte se sa është goditja nga direkte, për shkak se aty do shohim se sa realisht kompanitë e ndryshme kanë rënje të ardhurave, por edhe nga ana tjetër edhe rritje të shpenzimeve ose zvoglim të shpenzimeve, që të mundemi të bëjmë një projekcion total të pasojave ekonomike. Mendoj që këtu të gjithë duhet të jenë, të themi, të sigurt në një gjë, ajo është se tek qeveria do kenë partner me të cilin së bashku do gjenë zgjidhje për fazën e rimëkëmbjes. Mendoj se me instrumentet të cilet i kemi kriju gjatë periudhës së pandemisë, por edhe tani, një do kenë përkraje të mjaftueshme financiare për rritjen e likuiditetit dhe dy për përkraje financiare të investimeve ose në fazën e rimëkëmbjes, çfarë do përkraje tjetër që tjetë e nevojshme. Mos të harrojmë, sepse çfarë kur mundohesha të bëj rikalkulimin edhe një të ndihmës financiare, këtu nuk hynë mjetet financiare të cilët janë harxhuar për shembull për përkrahjet e biznesit, po që vijnë drejt për drejt nga programet rrjellëse të qeverisë nëpërmjet ministrive apo agjencioneve të ndryshme. Viti i kaluar është vit historik në aspekt të shumës financiare që harxhu për përkrahje financiare të bizneseve. 65 milion euro janë harxhuar për të përkrahë mbi 825 kompani të ndryshme, të cilët kryesisht kanë fillu ose kanë vazhdu me investimet e tyre. Nuk njifet në historinë më të re të Maqedonisë së Veriut që të keni një përkraje të tillë të madhe për 825 kompanive që të marrin përkraje financiare në mënyrë transparente, me kritere shumë të qarta. Dhe ne këtë rrugë do e vazhdojmë programet rrjese në vitin 2021 për skaj pakove të ndryshme që janë pako, unë i them, masa anti-Covid. Së të ribitu që letë ndalim pak të vaksina, ashtu si gjithjet, Maqedonia e Veriut është në pritje të vaksinës, është të thënë me të madhe se do të kemi këtë muaj, do të kemi atë muaj, asë si që Maqedonia të asiguroj vaksinën, kemi ngelur vendi vetëm në rajon, Shqipëria ka filluar, e kësë më radhë. Okej, në tregoni atër diçka për vaksinën, se kur do të arrijë,
Po, për shkak se jeni në qeveri dhe keni rrjedha dhe më pas do të kalojmë atë biznesi për ta ndërlidhur vaksinën. Po, unë në fakt e them, unë jam besnik i asaj që gjithë duhet të bëjmë. Ajo është kur ti je pjesë e aleancave strategjike, pjesë e një grupacione më të madhe, duhet mundosh që të operosh në suaza të disa rregullave. Në fakt, vaksinimi në gjithë botën mund të themi se ka dështu. Nuk po e them nëse ka fillu si dikun, për ka dështu, sepse vetëm 30% e sasive të planifikuara nga Pfizer janë distribuar. Po, për shkak se nuk kanë mundur të sigurojnë. Nëse keni dikënd i cili të premton se deri në këtë ditë do kesh 100 njësi dhe në fakt të jep 30 njësi, në të gjithë globin, ajo është dështim total i sistemit të vaksinimit. Dikush ka bë ose një planifikim të gabuar, ose ka rrit pritjet për, sepse pothuajse të gjithë shtetet, duke përfshirë edhe Maqedoninë e Veriut, kemi avansuar mjete financiare tek këto kompani për të ardhurat të vaksinës. Dhe prandaj ndonjëherë duhet të sharojmë. Ne nuk kemi gabu në momentin se kur dhe cilat vaksina duhet të sillim në Maqedoni. Ne jemi orientu ndaj vaksinave që t'janë më të sigurta. Në atë moment, kur gjithë bota fliste për një vaksin, ne kemi avansu për atë vaksinë, e është Pfizer dhe BioNTech. Me kohë doli që vaksina kineze që nga e sigurt, tani po del që vaksina ruse që nga e sigurt, tani po del vaksina Moderna, AstraZeneca dhe tjera, tjera, tjera. Normalisht, ne jemi në diskutime dhe jemi të gatshëm financiarisht, kemi mjaft mjete financiare për të paguar dhe për të gjetur cilën do vaksin e cila spari është e sigurt për qytetarin dhe dy që ka certifikim adekuat atje ku duhet. Prandaj në diskutimet e fundit është thënë të hënën në mëngjes hera e fundit kur isha në shtabin e krizës, diskutimi është që çdo moment pritet certifikimi i vaksinave Pfizer, sepse është një prej kushteve nga kompania Pfizer që të bën të mundshme distribuimin në vendin e caktuar, që ose të ketë përfasin e saj, ose të certifikohen vaksinat të tyre, që të arrihet. Në ndërkohë fillum negociata për vaksinat kineze, dhe lajmi i fundit është që në përmjet mekanizmit COVAX kemi AstraZeneca e cile do vjenë. Mendoj që muaj... Me cilën jemi më afër? Pfizer. Kur dhe takim? Mendoj që gjithë muaj shkurt, shumë shpet, mrenda disa ditve mund t'i kemi vaksinat, do fillojnë të vaksinohen sigurisht stafi shëndetësor, sepse mendoj se ata janë të parët të cilët duhet të fillohet procesi i vaksinimit, dhe pastaj të vazhdohet. Pastaj mendoj që cikli i vaksinimit do vazhdojnë në mënyrë të një trajqme për të gjithë kategoritë ndryshme, duke filluar nga kategoritë më të prekura, nga ato me smundje kronike dhe duke vazhduk tek qytetarët tjerë. Po, mirë po, një gjë e tillë për arritjen e vaksinës pritet edhe një shpresë e madhe edhe për ekonominë e vendit. Një gjë e tillë e thonë edhe nga Banka Popullore e Maqedonisë së Veriut. Ata thanë se shihet një dozë optimizmi e madh pikërisht ndaj bizneseve, të cilët thonë se nëse arrin vaksina, nëse fillon vaksinimi i popullatës, atëherë që sa më shpejt të kalohet kjo periudhë, ndoshta do të ishte edhe një shpresë vetme për të kalimin e kësaj situate. Po, është një gjë e sigurt, ajo është ne si popullat jemi në numër relativisht më të vogël se sa gjitha shtetet që kemi përreth, dhe mendoj se procesi i vaksinimit do shkon shumë më lehtë dhe shumë më shpejt, dhe është e vërtetë se aspekti psikologjik ka të bëjë mjaft me tek të themi procesi i rimëkëmbjes ekonomike, sepse zakonisht njerëzit duke pasë ke mundësi më të madhe të lëvizjes, gjërat do fillojnë të në rrugën e duhur, por për ne edhe për biznesin, për edhe ne si qeveri, është që të shofim se qëfar do të thot hapja e jonë si shtetë, për shkak vaksinimi, për qëfar do të thot hapja e ekonomive më të zhvilluara si ekonomi. Sepse duhet të dim se ekonomia jonë është kogja shumë e
e lidhur me ekonomitë më të zhvilluara, sepse varet nga eksporti varet nga shkëmbimi tregtar të cilën e kemi me ekonomitë më zhvilluara, siç është ekonomia britanike, ekonomia gjermane dhe ekonomitë tjera në Bashkimin Evropian. Prandaj jemi në përcjellje të lëvizjeve në këto shtete dhe mendoj se vaksinimi nuk është i rëndësishëm vetëm për Maqedoninë e Veriut, po është i rëndësishëm për gjithë globin e posaçërisht për neve akoma më i rëndësishëm për shtetet me të cilin kemi shkëmbim tregtar shumë të lartë. Ka mjetet të mjaftueshme qeveria për të përballur me këtë krizë edhe me vetëm fakt nëse pandemia zgjat edhe më tej. Domethënë, ne kemi thënë se edhe denari i fundit do harxhohet nëse duhet për sa më lehtë të tejkalojmë qoftë krizën ekonomike ose të tejkalojmë qytetarët këtë fazë e posaçërisht ballafaqimin nga aspekti shëndetësor i krizës me COVID-19. Prandaj, projeksionet janë që nëse kriza vazhdon të themi deri në gjysmën vjetor ose dikun më në mars, prill fillon dhe bie në intensitet, siç është duke rënë intensiteti nga aspekti shëndetësor, nga aspekti i rasteve të reja të infektimit, mendoj se ne mund të ballafaqohemi lehtë sepse kemi kapacitet financiar. Nëse kriza do vazhdon, është diçka që nuk e dim. Nëse kriza do vazhdon edhe pas muajit prill-maj, do duhet të ulemi gjithë bashku të shohim mundësinë e rebalansit dhe të shohim të realokimit të mjeteve aty ku është e nevojshme, por pse jo edhe ndonjë huat të rejtë qoftë në tregun ndërkombëtar, qoftë në tregun vendor. Unë kam thonë, unë jam prej atyre të cilët tërkone e them se në kohë krize, posaçërisht kur në mënyrë transparente dhe logaritëse harxhohen mjetet publike, nuk është problemi i borxhit publik. Niveli i borxhit publik nuk duhet të diskutohet. Nuk duhet të shikohet. Por nëse e dim se ku ato mjete harxhohen. Harxhohen, po. Kur jemi këtu te huamarrjet, zotëri Pyty, që mund të na sqaroni pak për opinionin se pikërisht për të përballur me këtë kohë pandemie, me këtë kohë krize, si më keni marrur shumë hua nga shtetet e bashkimit Europian, apo shumica e tyre kanë qenë edhe donacione? Jo, kemi pas një pjesë gogjatë të mirë të themi nga shtetet e ndryshme dhe instrumentet e ndryshme financiare si të themi para të pakthyeshme, por shumica e parave të cilët janë të në vitin 2020 i kemi marrë, janë hua, qoftë nga institucionet financiare, ose nga Eurobondi, ose hua në tregun financiar të mbrendshëm. Dhe këtu ndoshta e kam përborç për të sharu opinionin, sepse shpesh e ndjek opozitën kur thotë që në vitin 2020 ne kemi marrë 1.4 miliard euro dhe tani kemi vjedh paratë. Dhe prapo e them, kjo është padituri elementare për ata të cilët thjesht nuk arrin që të duan të kuptojnë se si menaxhohet para e publike. Nuk mund 1.4 miliard të zhduken. Po, sa për rikujtim të atyre të cilët bëjnë kalkulimet, vitin 2020 e kemi fillu me projekcion të deficitit bugjetor në nivelin historik më të ulët 2.9%. Për shkak të krizës erdhëm në 5.1%. Ose për t'i thonë qytetarve, të thjesht, se çfarë do të thotë buxhet deficit prej 5.1% ose 5.2%, s'ka gjë se sa është përqindja, do të thotë se nëse ke 4 miliard, 4 njësi, 5% e këtyre 4 njësive të mungojnë që në fillim. Ose nëse në shtëpi, kalkuloni, ju thoni, parat që mund çdo muaj t'i grumbulloj janë 80 njësi, kurse unë duhet për të mbulu kostot të gjitha janë 85 njësi. 5 njësi të mungojnë.
Kështu ishte për shkak krizës. Në fillim të krizës, po edhe në fund të vitit, ne thamë se buxheti deficiti buxhetor është diku rreth 5%. Që i bie se në 4 miliard keni 5% më pak. Dikush duhet të mbulon. Dhe kjo nuk është për shkak se qeveria ka gabuar në projeksionet e saj, po është për shkak krizës dhe të ardhurave më të vogla. Në mënyrë shtesë, ne kishim rritje të shpenzimeve për shkak të pakove të ndryshme, të cilët ishin përgjigje e situatës së ballafaqimit me COVID-19. Dhe momenti i tretë, të cilët të gjithë e harrojnë, është kthimi i huave të vjetra. Ne kishim kthim të një hua prej 400 e diçka milion euro, që ishte hua më e vjetër. Dhe aty kalkuloni, mos flasë se mbrenda muajve të caktuar kemi pas kthim të huave të ndryshme, të cilët për shkak se janë kthy para kohë, ne kemi arrit që të kursejm para publike më shumë se sa që para arsit tanë e kanë bë. Dhe kjo në fakt, del që 1.4 miliard janë hargju për të mirën e qytetarëve dhe për të jarë në ndim qytetarëve. Ndryshe nuk ke se si, dhe, si ti hargjosh dhe si ti arsyetosh. Po, zoti Bityqi, që shkurt ju lutem, si që ndrojmë me investimet kapitale, investimet të huaja dhe investimet strategjike pikërisht në këtë kohë pandemie? Po, unë me të vërtet për investimet kapitale kemi folë aq shumë dhe ndjejmë krenar që bashkë me kabinetin qeveritar, me ministrin e financave dhe ministra të tjerë është punu goxha shumë në përmirësimin e klimës për investime kapitale, për shkak se Ministria e Financës ka kriju një sistem të ndjekjes nivelit të shpenzimeve të investimeve kapitale nga aspekti fiskal, nga aspekti financiar, dhe i cili në fakt në çdo 3 muaj do rishiqon rrjedhën e paras për investimet kapitale dhe jemi goxha mirë nga ajo që kemi projektu. Dhe ky sistem do krijon që ne të kemi një përqindje shumë më të lartë të implementimit. Nga aspekti tjetër, unë si zëvendës kryeministër, kemi punu që të vendosim në nivel të qeverisë një shërbim, një njësi qendrore për implementimin e investimeve kapitale, e cila ka për obligim që shef aspektin e menaxhimit dhe problemeve të mundshme me të cilat mund të ballafaqohesh për investimet kapitale, sepse ata janë kruciale, edhe për opinionin duhet të themi, janë kruciale sepse sjellin 15% të zhvillimit bruto vendor. Investimet e huaja dhe investimet e vendit, ne kemi thënë se për neve gjitha investimet janë të rëndësishme. Vitin e kaluar ishte vit siç ishte, por edhe në vitin 2020 për skaj të asaj që ishte viti i COVID, ne realisht kishim vazhdim të investimeve, qoftë vendore, qoftë të huaja, por ja mund të them, dje më duket sot në mëngjes e thash në një deklarat, që mund të kem një sjarriq, një lajm të ri, që vetëm në dy ditet e fundit të kësaj jave, jemi në bashkëbisedim për dy investime në vlerën prej 300 milion euro të cilët duhet të ndodhen në vitin 2021. Ose të fillojnë të implementohen, sepse njëri është 250 milion euro, i cili do fillon të implementohet në vitin 2021, kurse me një cikl për implementimit 3 deri në 5 vjet, po që është një për investimeve më të mëdha, sa po mbyllëm pjesën e partë të themit të aplikimeve për investime strategjike, kemi edhe disa investime strategjike të cilët janë në rishikim dhe mendoj që vitit 2021 nëse ballafaqimi me krizën shëndetësore mbaron shumë shpejt, do jetë vit me të vërtet me të cilën çdo qytetar do ndjehet shumë më lehtë, sepse në fillim të emisionit ju përmendët se në vitin 2020 kemi humbur 6300 kompani, ose 6300 kompani janë të mbyllura, por vetëm duhet të cek se është e vërtet se 6300 kompani janë të mbyllura, por në ndërkohë janë hap 7450 kompani të reja, ose cikli i mbylljes së kompanive është ajo që historikisht gjithmonë ka qenë në nivelin e 6-8% për kompanive totale që ekzistojnë që të mbyllen. Ajo është një përqindje e normale në çdo shtet, në çdo ekonomi që çdo vit kesh mbyllje dhe hapje të kompanive. Kështu që edhe në vitin 2020, në periudhën e Covid, kemi numër më të madh të kompanive të krijuara sesa ato që janë të mbyllura. Dhe këto janë të dhëna
optimiste, ta themi, për atë çfarë na pret në të ardhmen. Zotri Vytyqi, faleminderit për kohën që nda. Ju faleminderit edhe ju për një herë për ftesën, ju faleminderoj shikuesit për kohën që ndan. Faleminderit, shpresoj se të shikuesit morën edhe të dhëna rreth asaj se çfarë do të përmbaj paku ja pesë, për shkak se ishin kurioztar dhe sigurisht edhe kompanitë dhe qytetarët e presin një gjë të tillë. Të shikuesit të nderuar, ishte e tëra për këtë emision të Arti të Financës, shihemi javën e ardhshme.